Vetja juve dhe gjithë shikuesve tan, kandidatja demokrate për presidentet të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kamala Harris, ka telefonuar presidentin e ri të zgjedhur Donald Trump që për të pranuar zgjedhjet dhe për të uruar përfitoren e tij. Ajo më pas ju drejtua mbrëm edhe mbështetësve të saj jashtë Universitetit Harvard në Washington pas humbjes në zgjedhjet presidenciale të 5 nëntorit. Duke i falendruar mbështetësit, Harris tha se ka folur me presidentin e sapo zgjedhur Trump, duke i thënë se do ta ndihmojnë në tranzicionin administrativ dhe se do t'i pranoj me qetësi rezultatet e këtyre zgjedhjeve. Ajo kërkoi edhe mbështetësve të saj që ta pranojnë rezultatin e zgjedhjeve, por të mos dorëzohen në synimet e tyre. Edhe presidenti aktual amerikan Joe Biden ka biseduar me presidentin e zgjedhur Donald Trump për ta uruar atë përfitore dhe ka kërkuar që ta vizitoj në shtëpinë e bardhë. Sipas një zyrtari të shtëpisë së bardhë, Biden ka në plan që të mbajë sot edhe një fjalë mbi procesin zgjedhor. Është kuptuar se presidenti Biden ka shpreh angazhimin e tij për të siguruar një kalim të qetë të pushtetit, i cili pritet të ndodhë pas 2 muajsh si rëndom me 20 janar. Sipas shtëpisë së bardhë, stafi Bideni do të koordinojë një datë të veçantë në të ardhmen e afërt për pritjen e Trumpit në shtëpinë e bardhë dhe takimin me Bidenin. Biden ka biseduar gjithashtu edhe me zëvendës presidentin Kamala Harris dhe ka uruar atë për fushatën e saj historike. Tërko, si përmarsi i njohur, Kosovar Shkëlqim Devolli, i cili momentalisht është duke qëndruar për një vizit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i ka dërguar një letër urimi presidentit Donald Trump me rastin e fitores së tij në garën presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pronari Devolli Corporation e ka takuar në disa raste presidentin e rikonfirmuar amerikan gjatë qëndrimeve në SBA. Ai së bashku me bashkortën Blerinën kanë qenë edhe të ftuar të nderit në dasmën e familjes së presidentit Trump, martesës së të bijës Tiffany me Michelle Bolo. Gjithashtu, Devolli kishte zhvilluar edhe një takim të veçantë me Trumpin në rezidencën e tij në Mar-a-Lago në Florida. Presidenti i rizgjedhur Trump në politikë ka hyrë pas karrierës së suksesshme në biznes, derisa ka shprehur në vazhdimsi për krahjen për afarestët shqiptar si Shkëlqim Devolli, Shefqet Kastrati, Bexhet Pacolli e të tjerë. E Bexhet Pacolli ishte prezent në festën e Donald Trumpit në Florida. Nga atje, ai foli edhe për edicionin special të Klan Kosovës mbi festën, por edhe raportet që Trumpi mund t'i ketë me Kosovën. Por Pacolli ka disa vërejtje për disa politikan kosovar që kanë lëshuar deklarime kundër ti. Se ai nuk ka absolutisht as aspirata, as ko të miret me asoquiturat hakmarje politike. Po kush është dikush në Kosovë, një lider i Kosovës që prezidenti Trump të mendon edhe të jak miret ati. Kjo është praktikisht si një pikë ujë atje në deti që kush nuk e merë vesh. Mirë po, prezidenti Trump në mandatin e ti jam i bindur se do të vazhdoj me zgjidhjen e problemit në Kosovë dhe ju thom prapë se zgjidhja do të fillon nga ekonomia. Jo mbo sharje, fyrje në logaritë të Trumpit. Unë nuk besoj që këto, për këto sharje, fyrje, që dikush nuk mban ndonjë evidencë. Nuk është zoti Trump hakmarës, por nuk është edhe dinitoze që dikush sot mes pushatës del të ngritë zonën edhe të fletë atje si kurse hala në kacë, që i thujmë na në anën tonë, të fletë për moralin e Trumpit. Kush është Trumpi, a është i vlefshëm, a nuk është i vlefshëm. Trumpi është prezidenti numër 1 i botës. Ndërkohë, urime për Trumpin bën të gjithë liderët e partive politike në Kosovë, teksa sot kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës e ka në agjendë një tubim elektoral në përgatitje për zgjedhjet e 9 shkurtit. Lidhja Demokratike e Kosovës nga sot e fillon turneun siç e quajnë ata të ndryshimit. Nga ora 19 ky subjekt do të organizojë tubim në Prishtinë. Aty sipas kryetarit Lumir Abdixhiku, i cili do të jetë i pranishëm, do të prezanton edhe kandidatët për deputet nga kryeqyteti. Pas Prishtinës, nesër LDK do të mbajë tubim të ngjashëm në Viti. Me pas në Pej, Podujevi, Stok, Prizreno, Bilish, Ferizaj, Soarek dhe e mbyll turneu në ndryshimit me Gjilanin me 30 nëntor.
Një 21 vjeçar ka vdekur si pasojë një aksidenti që ka ndodhur mbrëmë rreth orës së 22 në rrugën nacionale Prishtinë-Mitrovicë, siç njofton policia. Viktima fillimisht ishte dërguar në qendrën klinike universitare të Kosovës pas lëndimeve të rënda, mirë po ka ndëruar jetë në spital rreth orës së 12:40 minuta të datës së sotme. Sipas policisë, aksidenti ndodhi mbrëmë në rrugën nacionale Prishtinë-Mitrovicë në fshatin Pesov të Vushtrisë, ku është kuptuar që ishte vet aksident. Lidhur me rastin, është njoftuar prokurori kujdestar dhe me urdhër të tij, trupi pa jetë është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. 11 kg marijuan janë kapër në aksionin e antidrogës në fshatin Bërnis të Prishtinës. Në operacionin e koduar transferi është arrestuar edhe një person. Rasti është konfirmuar për Klan Kosovën nga policia përmes zëdhënësit Daud Hoxha. Hoxha tha se droga ishte gjetur i fshehur në një kavanoz. Ditë më parë, policia i kishte arrestuar dy persona ku ishin konfiskuar edhe një sasi e drogës, kurse sot personi arrestuar supozohet të jetë shitësi. Policia ka arritur ta identifikoj përmes masave taktike operative, ka thënë Hoxha. Po ndëshkojmë në Gjermani. Kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz të mërkurën e ka shkarkuar ministrin e financave Christian Lindner, i cili vjen nga një subjekt tjetër i koalicionit qeverisës. Ky vendim i shefit të qeverisë gjermane tani ka shkaktuar kaos në skenën politike atje, pasi vendi mund të përballet me zgjedhje të parakoshme. Siç raportojnë mediat gjermane, tani Scholz pritet të kryesoj një qeveri të pakicës me socialdemokratët e tij dhe të Gjelbrit, partia e dytë më e madhe e vendit. Raportohet se kancelari ka në plan të thërrasë një vot besim në qeverinë e tij me 15 janar, gjë që mund të çojë në zgjedhje të parakoshme në fund të marsit. Raportohet se rënja e koalicionit mes tre partive është pika kulmore e muajve të tërë mosmarrveshjesh mbi politikën buxhetore dhe drejtimin ekonomik të Gjermanisë. Me kaq që japim fund edhe këtij edicioni informative, ju vazhdoni të qëndroni këtu me Gonxhën dhe kolegët e tjerë. Mirupafshim.